Projekti i shndrimit të portit të Durrësit në turistik vjen të shoqërohet me shumë pikpyetje, pavarësisht kohës që kalon. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, ish drejtuesi i lartë i këtij institucioni, Gazmir Tahiri, e cilëson si një aventurë babzie mbi një nga nyjet më të rëndësishme ekonomike të vendit. Koha vetëm mjegullon pamjen, shprehet ai. Atëherë, sa më shumë kohë kalon dhe sa më shumë lozet midis kapakëve të mbyllur, që nuk jepet asnjë lloj detaji apo shpjegimi në lidhje me këtë projekt, aq më shumë njerëzit kanë filluar ta kuptojnë që kemi të bëjmë me një të themi aventurë babëzie për të vendor mbi një nga nyjet më të rëndësishme ekonomike të vendit, që është porti i Durrësit, nga i cili pothuajse kalojnë gati 70-75% të gjithë volumit të mallrave që hynë e dalin nga Shqipëria. Kjo që koha vetëm mjergullon pamjen, nuk thjellon asnjë gjë dhe nga ana institucione nuk ka as detaj më të vogël të shpjegimit se çdo bëhet me këtë projekt. Një projekt që ka si kryefjalë betonin dhe jo konstruksionin e portit më të rëndësishëm të vendit. Ajo pjesë e cila është më kristal është pikërisht fakti që aty do ndërtohen ja 270.000 metra katror ndërtim, sipas idesë autoriteteve që e hedhin këtë projekt në tavolin. Pra më shumë flitet për beton, nësa flitet për koncepte të sakta në lidhje me konstruksionin e një porti. Konstruksionin e një porti nuk është metra katror në dëtim, konstruksionin e një porti është studim i paracaktuar i të gjitha kushteve meteorologike, studimi paracaktuar i kushteve sizmike, pozicionim i kalatave për të mbrojtur, sepse port në koncept, port do të thotë që ti do mirë presë, është një objekt, edhe në portin Durrësit më përpara është mirë pritur një objekt i cili vlen më shumë se porti. Në Durrës ka ardhë një kroqer për herë të parë e cila vlen të dyfishin e investimeve të portit Durrësit. Pra port nuk është shaka ose nuk është diçka që hajde ta bëjmë në tavolinë dhe edhe e hedhim. Mungesa transparencës në këtë të lë të dyshosh që këtu kemi të bëjmë një projekt aventurier të pastudiuar. Referuar deklaratave të fundit politike në lidhje me këtë projekt, ish titullari thotë se kjo është një babëzi amatore midis dy palëve, pozitës dhe opozitës në letër. Qëllimi është i njëjtë dhe i qartë, t'i hiqet Durrësit, aseti më i çmuar që ka, një dëshaqësi që i bëhet ekonomisë së qytetit dhe jo vetëm. Faktet e fundit që dalin drejt nxjerrin thjesht një babëzi amatore ku koordinojnë të dyja palët si pozita dhe opozita në letër. Të dyja palët janë vërsullur me i babëzit nevërishme për të hequr Durrësit në më të rëndësishme ekonomike dhe është për të ardhë keqë, sepse të spostosh një streh peshkatoresh nga një pozicion i qytetit, kërkon studim, kërkon do prishë shumë të rezi, sepse do ndrohen tre dyqane që shesin peshk aty afër apo jo, më të spostosh një port të tërë, është një dashakeqësi që i bëhet ekonomisë së qytetit dhe është një dëm tepër i madh që i bëhet ekonomisë së qytetit. Kështu që të dyja palët politikisht janë vënë në rradhë për të hequr Durrësit asetin më të çmuar të ekonomisë. Dhe mua për herë më ka bërë përshtypje indiferenca e durrësakëve në këtë drejtim, nuk e di ka diçka që nuk shkon, për arsye se si pjesë e mirë e qytetarëve të Durrësit, të cilët janë aksionerë atje, janë ndjerin bukën e përditshme atje. Dhe nuk mund të qëndrojnë kaq indiferent sa kanë qëndruar këto kohë. Një projekt ku mungon fjala det dhe mbizotëron mungesa e transparencës.
një aventurë me fund të frikshëm që mund të dëmtojë në mënyrë të pakthyeshme jo thjesht ekonominë e qytetit bregdetar, por të vetë shtetit. Unë s'kam dëgjuar fjalën det akoma. Unë vetëm kam parë 5 pamje, nuk e di, mbase njerëzit që janë atje kanë parë më shumë, unë jam pak i larguar, po kjo përbën, kjo është toka 1 euro, është i gjithë koncepti dhe interesi i atyre që janë vërsulur si hiena për ta thjesht, me mendimin do marë tokën 1 euro, do ndërtoj, do shes, edhe kush janë as nuk merët vesh atje në atë, për arsye se vetëm ajo firme cila u propagandua nuk është, vetëm e majnë nuk është. Vjen një zotni nga Emiratet Bashkuara, e majnë e paguen për top modela aty, por e majnë është distancuar me kohë në djenin time nga kylloj projekti, është vendosur një guacke madhe atje se shdo bëtë bërnda saj guacke nuk tjetë, por fundi këtyre aventurave është fundë, normalisht është fundi frikshëm. Fundi këtyre aventurave të lëtë ca gërmada aty dhe ta ka bërë dëmin gjithë ka mbyllur grykën ekonomike të një shteti. Specialisti i fushës nuk e fshekje qardjen për mungesën e reagimit të qytetarisë dursake, e cila nëse ky projekt do të vjetë në zbatim, do të përballet ndër të tjera edhe me ndotjen ekologjike. Shumica e opinionit të fryrë dursak është kjo që të hiqet, hiqen kalatat atje se në mbyti tymi edhe të hiqin të... Tani, së pari, unë kam parë shumë edhe në Europë, cilat përnë përpunimet malë e rifugjo brënda qytetë. Dhe me masat caktuara ekologjike, me masat caktuara dhe standartet caktuara kundër tymit dhe porti vazhdo në të operoj. Nëse ndërtimi këti porti, betonimi asaj zone, prej kaq qindra mira metra katror, do jetë zgjidhje ekologjike për Durrësin, që do thotë që të paktën për një 10 vjet betonimet në atë rajon dhe vinçat edhe gërmimet në atë rajon nuk do pushojnë për një 10 vjet. Nëse kjo është zgjidhja ekologjike e Durrësit, atëherë unë se kush e han këtë lloj gënjeshtre, unë sarita konceptoj do të thonë. Por, a është e marë kompania që do të zbatoj projektin e prezentuar dhe me të cilin buret kryeministri vendit Edi Rama, për ngritjen e një marine serioze duhet ndjekur disa hapa konkret, që në këtë rast, si pas zotit Tahiri, mungojnë. Paka shumë në ato që lexojmë në barometrat ndërkontar të firmave të konstruksionit, gjykojnë në këtë që e marë realisht ka lënë 60 projekte, për shkak të pandemisë, ka lënë 60 projekte pending, dhe pretendojnë që t'i rikthehet projekteve në këtë vit që vi. Që do të thotë, në momentin që ai nuk ka gjetur si rand të ndjeki këto 60 projekte të cilat kanë qenë të ngrira për 2 vjet, nuk gjykoj se e marë do t'i rikthehet procesit të portit Durrësit e para. Dhe e dyta, fakti që ata janë distancuar në këtë aferë, tregon që këtu akoma këti projekt i jepet gaz nga ca faktor larës aty vërdal, por nuk ka një linjë investimi tradicionale konstruktive që të marri përsi për një projektiv. Tani çdo gjë mund bëhet, aty mundet të ta marrin edhe në një me 2 milion lekë të vjetra dhe të bëj projekt 2 miliard dollar, por në linjë logjike unë nuk shoh, përveç se një aventur të fryr, nuk shoh një projekt konkret atje. Atë që më bën përshtypje, ndoshta unë jam gabim, atë që më bën përshtypje, të paktën, unë di që për ngritjen e një marine serioze, unë i di hapat e projekteve cilët duhen ndjekur fillimisht, nisur që nga projekti sizmik, që nga planizimi vendosjes kalatave, dalë, unë nuk shoh asë një levizje konkrete teknika aty. Aty, qa po shikohet ca pastrime gurësh e gjërësh, thjesht për të hapur këto terenet që të fillojnë ngulet në i themel për në i palat, në i vilë, në i kaqë. Projekte konkrete për portin, unë nuk shoh televizin aty. Përveç se këto
3D me figurat bukura. Nëse pas do ishte ky grup i fuqishëm që ju thash, ato shumë nuk janë të egzageruar, por nëse pas janë njerëz pa praktikë të pushim e investimit, atëherë kjo thjesht do përbëj si ato gropat e Aydin Sejdis në Tiranë. Për ish titullarin e lartë, Porti i Durrësit mund të modernizohet në mënyrë perfekte, duke i dhënë frymarrje qindra mijëra familjeve shqiptare. Duke fajsuar politikën, zoti Tajiri e vlerëson Portin si një pasuri të çmuar kombëtare që deri më sot nuk është frytëzuar siç duhet, por për interesa të ngushta, duke mos menduar asnjëherë realisht për zhvillimin e ekonomisë. Porti i Durrësit mund të modernizohet në mënyrë perfekte dhe mund të ushqej jo Durrësin e Tiranën, po dhe katër qytete të tjera atje. Por don politika nuk është sjell mirë me portet, jo vetëm kjo e fundit e mandateve të fundit, por në tërësi politika nuk është sjell mirë me portet dhe kjo shpjegon atë që portet janë coptuar në mënyrë të neveritshme, themi, don janë hequr rrekun rrudhat nga portet, janë parë thjesht si lop të cilat mbilen për tendera komerciale, por nuk është menduar kurrë për një zhvillim real të porteve. Porti është një pasuri që shumë vendet Ballkanit qajnë të kenë një port si ky i Durrësit, kurse neve i vëmë shqenjë.